Dhe shkojmë tek basketbolli, shikojmë fotat e Gera Bujarit. Gera, si ishte finali, jam tuaj pak? Një Ali Jakubës. E dhimshme, me thëmë të drejtën. U vendos gjithka në 200-at e... Nuk e di, nuk kemi fragmente nga loja, po u vendos gjithka në 200-at e kohës. Kishim një probleme arbitrimi, nuk duat i rikthejmë të bëj këto kontestimet e përhershme. Por, në basketbol është shumë i rëndësishëm arbitrimi. Ne kishim gjithë në finale me ekipin e Tiranës, fitua me 17 pikë, me diferencë të madhe. Finale me ekipin e Flamurtarit në Vlorë, dhe si çdo finale dihet që ka një rezultat të ngushtë. Nuk pretendojmë që neve të kishim një shkëputje pavarësisht diferencave të ekipeve, ne mbetëm në finale dhe ka shumë gabime, ka shumë momente të mira. Dhe gjithmonë ka. Do të thonë ne pretendojmë të jetë një arbitrim i denjë për një finale, sepse një ekipi më pretendent për kampionatin kush ka formë të mirë? Mendoj se ne dhe Flamurtari, klasikja e shumë kohësh. Prej 5 vitesh që trofeot ndahen midis Partizanit edhe Flamurtarit. Tirana mbetet gjithmonë në tentativë, po prej 5 vitesh është e shohim në shpresën për të... Po pse, Bilbili ka rënë keq, arbitrat? Po. Ishin momente shumë... Një Bilbil në ndeshje finale të tila vendos gjithë rezultatin. Edhe ishin një sulm i kthyrë në sekondë e fundit, që i dha prioritet atyre, po... E, kuptoj, Gera, sa kërcendi i këshu në lartësi? Nuk kërce shumë. Unë i gjej kohën topit, kam një kohën tjetër. Më djata janë basketbolistët se volebolistët? Kush janë më djata? Varet. Basketbolistët janë më djata. Ka dhe volebolistët gjata, po përgjësishë, varet gjithmonë nga pozicioni, gjithmonë post player qëndrat janë gjithmonë lojtarët më të shmërshat lartë në basketbol. E, kuptoj, me jetë që dojtë të thojë, unë, ka dhe një basketbolistët që e futë këshu në kosh me kërcim? Akoma jo, se kam parë basketbol të huaj e bëjnë, që shkojnë dhe më thënë e marrin topin... Se ne akoma jo. Edhe vajzat akoma, e? Po, s'ka rritur akoma? Jo, s'ka rritur akoma. Dhe qunat po. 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 Dhe qunat po.